falënderimet dhe lavdërimet me kulmore i takojnë vetëm Allahun xhalla xhelaluhu. Vetëm atë falenderojmë dhe vetëm për tij ndihmë, shpëtim dhe falë kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut për gjunahet e zemrës tonë, shpirtit tonë, gjunahet tona të përditshme, ato që i dim dhe ato që nuk i dim. Salatet, përshëndetjet më të ngrohta dhe më të sinqerta qofshin mbi të dërguarin sallallahu alaihi wasallam, mbi të dashurin e Perëndis, krijesën më të mirë në rrugën tokë së urt, krijuar ndonjëherë pejgamberin sallallahu taala alaihi wasallam. Salavatet e selamet tona qofshin mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjitha ata të cilët e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, padyshim se Allahu subhanahu wa taala me zbritjen e librit të tij, me zbritjen e fjalës së shejt e pejgamberit të dashur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, deshi që krijesën njerëj, krijesën më të përsosur në rruzullim toksor, ta formoi atë dhe ta krijoi për isaj një personalitet të shkëlqyer, një personalitet të veçantë, i cili mund të krijohet vetëm me ndrysimin e shpirtit tonë në fjalën e dërguarit dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe Allahu subhanahu wa taala, me Kur'anin dhe sunetin e dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Gjithë ato begatit e mëdha, gjithë ato urdhna që Allahu na i dha neve, gjithë ato obligimet që ato kemi karshi Allahu subhanahu wa taala, padyshim se Allahu tenton që nëpërmjet këtyre urdhrave dhe nëpërmjet këtyre obligimeve ta nxjerr prej neve më të mirën tonë, ta nxjerr prej neve atë personalitetin më të mirë, të cilin vetëm Allahu subhanahu wa taala di se si të veprojë me neve dhe di si ta krijojë këtë personalitet të shkëlqyer. Prej atyne obligimeve edhe prej atyne urdhave që Allahu subhanahu wa taala na i ka dhënë e na ka porositë shumë edhe i dërguari i Allahut, që për fatin tonë keq në ditë sodit është në krizë identiteti, nëse mojmë e qujtë, është një krizë të madhe, është edhe bartja e emanetit. Bartja e emanetit ose besnikria, njëra plotëson tjetrën. Allahu në Kur'an po thot: "Inna radna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard." Po thot Allahu në Sura Ahzab, na kena dosh një ojap këtë emanet, e ka fjallën për Kur'anin, qijve dhe tokës. Qijve dhe tokës, 7 qij e 7 toka, kena dosh një ojap këtë emanet. Edhe po thot ato refuzun më marë, jo refuzun që nuk dashën një bindë Allahot, po për i frikës madhe që nuk mënën me e bortë këtë emanet, nuk mëjtën me e bortë. Që po thot, po vazhdo në ajeti, fa hamele hel insanu, innehu kena dhalumen gjahula. Edhe e ka bortë insani, njëri, na e kena bortë këtë emanet, pse së është zullumqarë ndaj vetit dhe është i paditur, nuk din që ka ka merë për gjithësi. Është e njohë të njerë që veç hinë me një punën nuk e din që ka pasën tani, nuk e din për gjithësi në modhe që e ka. Për qëta na kena morë emanetin, pa dëshim që o konë caktim për Allah subhanu wa ta'ala. E kjo bortje emanetit, me një term tjetër që në kohët tona e qënë është besnikria. Është që a besnikria që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam por përmend me një hadith, po kjo hadith pak është edhe pak kërcënus. Për dhe të dërgumi Zotit ajetën munafiki thelath. Tri janë shajet e munafikut. E para, kur flet, ran, gënjen. Kur premtën, nuk e mon premtimin. Bën diçka që e then premtimin. Edhe kur i besohet diçka, tradhëtën. E hup besimin. Që kjo është bartja amanetit. Po e shohim që trijat kanë dëbojnë me një bartit e manetit. E manet i uni, i dërgumit Zotit është që me mësë me rajt. është e manet që Allah në e kalon neve, me full të vërtetën, me përëmtu dikon me majtë përëmtimin. Kur dikush në abeson diqka, mësë me e tradhtu atë përësën. Që kjo është e maneti, që Allah i dërgur e ti në kanë dhonë neve. Që e përmanën fillim, për fatë keq, është një krizë të madhe. Besnikria ose bortja e amanetit është prej atyre veprave e cila nuk ka seleksionim në të. Nuk mundesh me thonë me ty jam besnik, me ty nuk jam. Me familjen tëm jam e bortja e amanetit mirë, jam besnik, me këta tjetër nuk jam. Është mënyrën më të përgjithshme të mundur. Besnikria për cilën flasim, besnikria për cilën jemi të rrëdhënum, është mënyrën më të përgjithshme me të gjithë njerëzit, pa asnjë dallimin më të vogël. Nuk ka dallim. Pse? Se është urdhër i përgjithshëm. E ke bartë emanetin, bartë me krejt.
Ç'kjo është bartja e mire e emanetit. Në ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të nëjët me shokët e tina në gjami, edhe të bisedu me ta, për vjen një ri edhe për qohet në kam, pa marrë leje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të folë, edhe për thëtë, oj dërgumi i Zotit, për thëtë, kur është kiameti? Dërguja Allahut nuk përgjigjet, në kanal bisedën. Ulet, mas 2 minuta është qohet apet, në thëtë, oj dërgura i Zotit, me ta sa, kur është kiameti? E ngrit zonin pak. Kur është kiameti? Kur ka me ndodhë? Nuk foli dërgumi i Zotit. E kryin dërësin, e kryin bisedën me sahabët, edhe thët i dërgumi i Zotit, ku është që ideali që unë vetë ke për kiametin? Qohet në kompë të në të pyta. Edhe një përgjigje e shkoj të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe thët i dhe duje atil emanete, thënë të dhëris sa'a. Përgjigja ma shkurt, kur të hubë besa, e kur të hubë besë një krija, e kur njëzit nuk e bërë të në emanetin, për të kiametin. Kur të hubë besa, për të kiametin. Po për të kjo apet, dhe të kur hubë besa, qësh me ditën e që ka hubë besa? Po dhe të dërgumi Zotit, i dhe usmi del emru, li gajri ahlihi. Besa hubë gjatë moment, kur dikush merë në kompetent diqka, kur dikush merë me bërë diqka, e që nuk është kompetent. Nuk je kompetent për me bërë diqka, mos e merë. Po e more, atër është hubë që gjë besa që përna të dërgumi Zotit për të në kiametin. Nuk është kjo, veç për ata që nuk na bojnë mirë neve. Kjo është për krejt shëqnin, kjo është për krejt shëqrin. Si për muslimant, si për jo muslimant, si për punëtorin, si për shefin, si për hoxhën, si për xhamatin. E morë përgjegjësinë, do të më e mojtë atë përgjegjësi që dohet. Sepse kjo është bërë te amanetit që vetë kanë bërë në sufet tona. Nëse nuk je kompetent për to, ka njerëz që janë kompetent për atë përgjegjësi. Nëse nuk je ti kompetent, vllajët është kompetent. Atër lejo e hape rrugën për dikën tjetër. Pa u bërt emaneti mirë, pa u bërt emanetin që na i dha Zoti mirë, nuk ndreset shëqëria. A ki po na, shpesh dina me thfull, isholla po ndresin në erë si popull, isholla po ndresin në muslimant, isholla po bim në men, ruje emanetin, bënë u besnik me krejt, me rreveç ato që onë kompetencën tone, ata e prit të përmërsimin. Për ndryshe, ki mena që ty ku je. Bënë besnik me Zotin tanë, mas parte. Bënë besnik me Allahun, me kryusin tanë, atër ki me po përmirësimin. Bënë besnik në familjen tonë, ki me po përmirësimin në familje. Bënë besnik në gjami, ki me po përmirësimin e madhë që komendohet në mesin tonë. Bënë besnik në rrugë, ki me lypë edhe ki me po qëtë përmirësimin që po e lypëm krejtë. Është shumë letë me thonë, unë e du mu përmirësu. është shumë letë me thonë, kur për ndrejtë që kjo metë. Po na jenë vetë ata që nuk nisem për me përmirësu këtë metë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vishë tri shajat munafiku të tha. Kur fletë rranë, kur premtën, nuk e monë. Kur i besuët të radhëtën. E ta është nëse cilin për neve ma sportin a shkomenja, kush i ka së tri shajat, thu. Nalë të këshyri, ka kë filoni, filoni. Që të në vetën tonë në herë. A jeti i smutë me që të smuja ajo? Nëse janë së tri shajat e ti, u i se të ka i smutë. Ama nuk i smutë për gripit. I smutë për smunë e shkatruse. E që është hipokrizia. Dëftërsia. Mos mbojtja amanetit. Që kjo është? Nda që tuj hipokrizin, nda që tuj ju besnikri. Njëti sanë është. Besnikria mundet më përmledhë në tri pikat shkurta. Se tash, mos i folëm për besnikrin, du të me ditë qka është që kjo besnikria që përfolim na? Qka për lypet pisonet? Qka du të me bona? Rutja raporteve me tjertë. Dhe me thonë, gjithë mojnje mi ka flasën për muslimonin. Muslimonin që shdohet, du të me pasë të pika që i folëm. Rutja raporteve me tjertë, edhe nëse tjertë i prishin raportet me ty. Nuk vjenë në shprejhe ti me i prish raportet, të musliman. Kjo nuk shihet, nuk është në kategorin tonë me i prish raportet. Po është halo më naltë, nëse dikush i prish raportet, ti bënë i pari me ndreqë. Që kjo është bërë të amanetit që Allah në i ka dhonë.
Pse? Allahu po na cilëson neve me shkollën më të lartë e emanetit. Innamal mu'minuna ikhwatun. Muslimant, besimtarët, janë vlezër. Ska shkollë më të naltë se kjo, vla e ki. Ruje raportin me ta, ka më ardhë për mirësimi. Ruje raportin me ta, ki me konë besnik dhe i zotit tënë. Ja ki dhonë besën zotit tënë. Që unë e ledzoj fjallën tënë, unë e di fjallën tënë, unë e kam fjallën të mëndurë. Që kjo është bërtja manit në dajzotit tënë. E dyta, obligimet, detyrat, edhe përgjithësit që i kinë dajtjerve, me i krynë në përpik mëri, me i krynë në mënyrën më të mirë të mëndshme. Allahu, për nga mesa selam pëthën hadith, Allahu e dënë që kur besimtarë janë njësë një punë, fel jutë kine hu e përsos ato. Nuk më në marrit perfekcionin, nuk e lypin perfekcionin, me e përsos. Me bom njën matë mirë që mundësh. Me bom njën matë mirë që zote e pejgamberit i knaqën me ta. Që kjo është përgjithësia. Mësë harrëni, që pa pas përgjithësi, pa e mojtë atë përgjithësin që ti e njën i pion metit, ti e një pik në qan, ta shikjo pika, pa ndrejt shikjo pika, nuk mërët më ndrejt rrethi. Mësë harrëni, ta shë ose bënu pika e zezë atë që me të po kretë gabimet tua, e me e prishë edhe këtu kënej, ose bënu pika e mirë që më përmirësu rrethët. Që kjo është përgjithsia, që kjo është me e bartë përgjithsin tonë si pjestari këti umeti, që kjo është me bartë përgjithsin tonë si pjesmarës, si në haram, si në halal, si pjesmarës, si kur në kesën e umetit që i ndodhë, si kur në përmirësimin e umetit. Kur ka shku me lasja shpirt, me lasja vdekjes, me një popull të Ben Israelt, e ka pas me omor shpirtin, e ka pas me i dënu atë popull, ka pas me aqun i dënim të madhë. Këthejet edhe i herë të Allahu subhanu wa ta'ala, e thët, o Allah thët, ko ka një musliman në mesin e tyne, veç një, një musliman të ka në mesin e tyne, thët, njës që apë i ti, që aty më janis, pse, ka mojtë për e ti aj, a e thët, një musliman edhe, hadë falun gjami, këthë unë shpi, që kjo është me mojtë për veti ato që ta ka dhonë Allahu. Që kjo është si ka abort përgjithsin e këti umeti. Mos tutemi përgjithsis. Përgjithsia është e jona. Jo më tutë pisoj. Nëse ti si anis, nësi a këtë tjetëri. Nëse unë si anisi, nësi a ti, që po përret. Përmirso këtë umet. Qysh përmirsohet këtë umet? Me bortin e përgjithsis. Qysh përmirsohet këtë umet? Me besnikrin në mesin tonë. Ama e para është besnikria ndaj Allahut. Besnikria ndaj Zotit tënë. Me bartë përgjithsin që Allah ty të ka e për ti e ki marë. Pika tret është përmbledhës e këtyn e dyjave, dytë para, dhe më hënë, raportet, ruja raportet mija dhe përgjithsia. Pika tret është përmbledhës, e qysh, krahas rujtis raportet dhe krahas përgjithsive të ujën dhe umetit, është me krynë mënyrën matë mirë, jo shkel e shka, që thojmë na, jo shkel e shka. Nuk jemi anë këtë dunja, me bëtë qëka të nga vjenë dorësh, me bëtë që shtë mënëm, ose me gjysh, me demeli, kadal, jo shkel e shka. Nuk është kje barë tje e manetit. Pega me përthet me përsosat punë, qëka të qofta ja, si puna në familje, si puna në me zotin të namazët, ku është namazë jonë, a pe krym, që është obligim e me hek qafë, për i falë veç farzët, apo me arritë shpërblimin e zotit. Që kjo është, jo me kry shkele shka këtë punë. Shpërblimi arrihet, obligimi u kry nëse falë namazin shpet. Të ugut, me nëzën lojën, të ugut me nëzën punën, të ugut me nëzën ato. Kryet obligimi, po a arret shpërblimi. Që e maneti që ti e ki, që ti a ki e besën zotit tënë, që ki me e majtë, a thua e kryve. Përndaj e vlezër, që shë përmenën në fillim, është për aty në pikave, për begative të mëdhaja. Para mënë të është begati e Zotit, e na e kena qitë në krizë të madhe këtë begati të Zotit. Në krizë të madhe është besë një krija, në bëjtë e amaretin ditë sotit. Të janë njësë për meje. Pra ndaj një mësimi vogël nëse e moni men. Hadithet e dërgumit Zotit. Kur t'i nini. Qitë në vetin e herë. Këshër ajetin që atë hadith. Se vallohin, ju siguroj që s'ki me pas ku me umor me tjetrin.
A e morëm që të hadithin me tri shenjat e munafikut? Mos një anës me menu me një herë, kush i ka, filoni, a i shoku, ky shoku, vllau, nona, baba. Thuj, a i ka më rënë qëtu? A thua, mos më ka prejkë në jona pishtyne mu? Shkja është përgjithsia jote, me e këqyrë vetën tone. Nësi atë përmirësimin, kanë më anisë dhe tjetë përmirësimin. Gjithmonë të unisë prej vetës. Andaj, vëllezër, të kujdesemi për atë emanet që e kena bajtë. Të kujdesemi për atë emanet që Allah subhanahu wa ta'ala na kalon neve me kry. Të kujdesemi, po jo vetëm për emanetin mes neve, më e rëndësishme është emanetin që ja ka dhënë Zoti besën, besnikëria ndaj Zotit tën, ndaj kryes obligimeve për Zotin tën. Besnikëria ndaj familjes, besnikëria ndaj vetes tonë, sa më e rëndësishme është. Mos më rrajt veten. Mos më rrajt veten që ti të shkon në xhenet, o burr. Mos më rrajt veten. Mos tutem për përgjegjësisë. Mos tutem për asaj që e kanë besën Zotit, se për ndryshe kjo met e kjo shëshni për shkon anej ka nuk e kem qef edhe gojë tona nuk mundën me është shqiptu. Kejt e kem qef për mirësimin, po na përpunojmë kundër ti. Do me dijen ton, do pa dijen ton, nuk është rëndësishme kjo. Me rëndësi që nuk përpunojmë për mirësimin ton. E pa përmirësu zemrat tona, pa përmirësu vetët tona, u metin nuk përmirësohet. Allah na bofë e atyne cilët këtë emanet e bartim njërën më të mirë. Allah na bof për atyne që përgjegjësinë që ne i ka jep Allah subhanahu wa ta'ala, mos me pas frikë pisaj, mos me utut me e bojt gjithmon. Unë jam musliman, kam përgjegjësi që me përmirësu dikan, unë kam vazhdu në këtë rrugë. Allah na bof për atyne cilët indriqojnë shpirtat tonë prej fjale dërgumit Zotit e prej fjale së Allah subhanahu wa ta'ala, se pa ndriqimin e zemrës tonë e të shpirtit tonë, nuk arrije përmirësimi jonë. E përmirësimi maj mirë, e përmirësimi perfekt, me çdo lloj perfeksionimi, është në fjalën e Allahut subhanahu wa taala, në sunetin e dërguimit të Zotit. Allah na bofë atyne që përmirësojnë zemrat tona, e ruajnë besnikin, e bartin emanetin mesin ton, dhe janë për atyre që ditën e gjykimit do dalin para Allahut të falur.